Atyn që jene qil, u shenë truft e me ytë, ardë mbretria jote, u bavë vënesa jote, si në qil ashtu në tokë, bukën ton të përdiqme, na jep sot, na i falë faje tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bimë në të ndimë, për në liron nga i keqi, amen.